Një dekad pas miratimit të vendimit, ende projekti në letër. Në nëntorin e 2013-ës, në mbledhje në këshillit bashkiak të Shkodrës, u miratua projekt vendimi për bashkëfinancimin e bashkisë me programin e decentralizimit të zhvillimit lokal për grumbullimin e diferencimin e mbetjeve urbane. Në atë kohë, ekspertët e mjedisit bërnë një prezantim të detajuar të projektit të diferencimit të mbetjeve dhe në fund, si gjithmonë antarët e këshillit bashkiak, e miratuan me shumicë vote. E sot, 10 vite më vonë, ky projekt vendim vijon të jetë një ndër dështimet e dekadës së fundit. Kontinjerët nuk kanë asnjë dallim e qytetarët I hedhin mbetjet e padiferencuara. Të vetmet kontinjer, as pak të kuptueshëm janë ato përballë bibliotekës së qytetit, ku jashtë tyre shkruhet se është ndaluar të hidhen mbetje fasonerie apo inerte, është ndaluar të hidhen mbetje të gjelbër të pacoptuara apo ambalazhe kartoni të papalosura. Në fakt, asnjë prej këtyre orientimeve nuk zbatohet, por nga mungesa e menaxhimit lokal e pak nga vetë ndërgjegjësimi I qytetarëve, Shkodra vijon të ketë mungesë të diferencimit të mbetjeve urbane nga ato inertet.